Nuk ka as pak lajme të mira në kombëtare, teksa do të ketë sërish ndryshime në prag të ndeshjeve të Nations League, ku në Çekisë dhe Gjorgjisë. Federata Shqiptare ka njoftuar se sulmuesi Mirto Ozuni ka pasur një problem muskulor në ndeshjen e fundit me klubin, por u paraqit në kombëtare për t'u nështruar analizave mjekësore. Dje futbollisti bën një rezonancë magnetike që evidenton një dëmtim në muskujt të pulpës së djathtë. Për këtë arsye, Ozuni nuk mund të jetë i disponueshëm për ndeshjet e kombëtare së tetorit. Trajneri Silvinho ka vendosur të therrasë në vendin e tij sulmuesin Idrit Tuci, i cili u bashkua sot grupit. Christian Aslani nga ana tjetër ka lënë pas problemet muskulore dhe stërvitën normalisht me pjesën tjetër të ekipit.